Do të flasim në këtë momente për situatën kritike nga flakët e zjarrit në Sazan. Sot ka nisur edhe ndërhyrja me avion nga ajri. Për të mësuar më shumë detaje, do të kemi në lidhje të drejtë për drejtë sërish gazetarin ton Besar Bayraktaraj për të parë nëse është të qetësuar si situata pas ndërhyrjeve që ka nisur në fakt me avionin Kanda Air që ka ardhur nga Greqia. Do të kemi në lidhje të drejtë për drejtë gazetarin Besar Bayraktaraj, i cili do të na jap më shumë detaje. Të përshëndes sërish Besar, nuk e di me sy të lirë shikohet ndonjë përmirësim i situatës pas ndërhyrjes nga ajri? Oliana, përshëndetje. Në fakt ne ndodhemi aktualisht në afërsi të Zvernecit, aty ku dhe është pika më e afërt me ishullin e Sazanit, aty ku vijojnë betejët me flakët, forcat e armatosura, shërbimi zjarfikës, po ashtu edhe avioni i ardhur nga Greqia si ndihmë ndaj autoriteteve shqiptare. Në fakt ne mund të kemi një pamje të ishullit nga pjesa lindore, duken me sy të lirë disa vatra të vogla që ndodhen në këtë pjesë, ndryshe nga më herët që vatrat kanë qenë më të mëdha, siç duket situata është paksa më e përmirësuar në këtë pjesë. Megjithatë, situata vijon të jetë kritike në brendësi, ku kemi vatra zjarri të mëdha dhe kemi një përhapje të gjerë të tyre në pjesën e brendshme të ishullit të Sazanit. Aktualisht që ne flasim është duke kryer edhe hedhjen e ujit nga ajri, avioni i ardhur nga Greqia. Është një operacion që po vijon prej rreth një ore nga ana e avionit në bashkëpunim edhe me autoritetet shqiptare. Kemi disa operacione të cilet janë kryer, konkretisht pra kemi hedhjen e ujit nga ajri të avionit Kanda Air të ardhur nga Greqia, më pas i njëjti avion pasi kryen një operacion rikthehet më pas sërish në det për të bërë rimbushjen pra të gjithë kovës dhe pjesës që mund të mbledh ujin dhe më pas për ta hedhur në ambientet aty tek vatrat e zjarrit. Sipas informacioneve janë disa vatra zjarri në pjesën e brendshme të ishullit të Sazanit dhe kemi angazhimin e 122 forcave të armatosura, po ashtu kemi edhe forcat e tjera që janë nga shërbimi zjarfikës dhe agjencia e drejtorisë së zonave të mbrojtura. Ndërkohë Besar, nisur nga situata e krijuara, do të jetë nevojshme të ketë një shtim të kapaciteteve, qoftë nga forcat e efektive të ushtrisë që po punojnë apo zjarfikës në terren, apo edhe për shtimin e ndërhyrjeve nga ajri, është e domosdoshme, çfarë thonë ekspertët? Duke qenë se rreth një orë më parë ka nisur nga ana e avionit hedhja e ujit nga lart pra nga ajri, situata do të vlerësohet më pas në një moment tjetër pasi të ketë edhe një përfundim të operacioneve, le të themi, për marrjen në kontroll të flakëve. Sigurisht që në orët e para të mëngjesit, krahasuar me ditën më përpara apo edhe gjatë natës, kemi patur një shtim të forcave të cilët janë angazhuar. Konkretisht gjatë natës kemi patur 100 forca të efektive të forcave të armatosura dhe për gjatë orëve të para të mëngjesit kemi patur edhe shtimin me 22 efektiv të tjerë, duke qenë se situata është vlerësuar edhe nga ana e eksperteve si situatë të cilët duhet ndërhyer dhe duhet të shtoheshin kapacitetet. Në fakt, avioni që ka mbritur për gjatë orëve të para të mëngjesit nuk është vënë më njëherë në punë nga ana e autoriteteve, pasi është pritur edhe një vlerësim i situatës nga ana e ekspertëve. Ndërkohë tashmë shikojmë avionin Kanda Air që ka ardhur nga Greqia, është një tjetër operacion pra që po kryen, po mbërrin nga në afërsi të brigjeve të ishullit të Sazanit. Konkretisht tani ndodhet në afërsi të pjesës jugore të ishullit të Sazanit dhe është drejtuar për tek vatrat e zjarrit në brendësi, aty ku dhe situata vijon dhe raportohet të jetë më problematike. Është një operacion pra që përsëritet disa herë nga ana e pilotëve të avionit Kanda Air dhe më pas ata drejtohen drejt vatrave të zjarrit. Tashmë kemi mbritjen e avionit në afërsi të pjesës të vatrave kryesore që janë edhe më të rrezikshme dhe sigurisht që do të kemi edhe hedhjen e ujit nga ajri. Po shohim Besar edhe në këtë momente.
Po shohim në fakt në pamje të drejtë për drejta edhe momentet e ndërhyrjes, ndërkohë, a keni informacione sa do të qëndroj kjo ndihmë pra me avionin grek në ishullin Sazan, sa do të jenë ndërhyrje, do të vijojnë gjatë ditës së sotme, do t'i kemi më në ditët në vijim apo në varësi të situatës? Ekspertët Oljana Vler tregojnë që do të jetë në varësi të situatës që do të jetë për gjatë ditës edhe sigurisht edhe në varësi të punës që do të kryej, efektivitetit të punës që do të kryej avioni Kanadair. Konkretisht përsa i përket ndërhyrjes këtij avioni në orët e parë të mëngjesit, ekspertët vlerësuan se është e nevojshme ndërhyrja edhe nga ajri për shuarjen e flakëve në një terren të vështirë ku është pothuajse e pamundur që të ndërhyhet nga ana e forcave të armatosura apo të këmbësërisë. Siç mund të shohim edhe në këto pamje të drejtë për drejta, pra kemi avionin Kanadair që ndodhet në pjesën e brendshme dhe tashmë pas hedhjes së ujit nga ajri është duke u kthyer në një pikë tjetër për të furnizuar dhe më pas sigurisht edhe për të rikthyer në vatrat e zjarrit të cilët vijojnë të jenë të rrezikshme. Ndërkohë në koordinim me forcat që janë të gatshme për pjesën e terrenit, pra bëhet koordinimi i dur në momentin kur ka ndërhyrje nga ajri stopohet dhe më pas fillojnë operacionet në terren apo për momentin kanë stopuar plotësisht dhe mund të vijojnë nga pasditja. Pjesa e ndërhyrjeve flas për shuarjen e zjarrit nga terreni. Sigurisht që në të njëjtën kohë ndonse të koordinuar në pjesë të ndryshme pasi vatrat janë të shpërndarë në disa pjesë të ishullit të Sazanit, janë të vendosur konkretisht këmbësoria deri aty ku ata kanë mundësi ndërhyrje pasi është një terren i vështirë dhe sipas autoriteteve koordinatat ku është pozicionuar dhe ku kryen operacion avioni Kanadair janë të përcaktuara dhe sigurisht që aty nuk ka punonjës të forcave të armatosura, pra pozicionimi i avionit është pikërisht në këto pjesë ku është vështirë të ndërhyhet dhe pritet që në orët në vijim ndoshta situata të përmirësohet. Megjithatë duhet të theksuar edhe fakti që në zonë ka një erë të fortë, le të themi, çka mund të jetë në disfavor përsa i përket ndërhyrjeve, pasi flakët mund të shpërndahen në drejtime të ndryshme dhe për këtë arsye ka një koordinim edhe me forcave të armatosura në terren, por edhe të avionit Kanadair. Besarin, falenderoj për të gjitha informacionet që keni përcjell. Ishte Besar Bajraktara i së bashku me grupin e xhirimit të Klan. Ndodhe në fakt në afërsi të ishullit Sazan, aty ku është përfshirë nga flakët që prej mesditës të dielës vijojnë operacionet qoftë nga toka por edhe nga ajri, pasi për rreth një orë është avioni grek Kanadair i cili po ndihmon pra në shuarjen e flakëve duke hedhur ujë nga ajri. Gjithsesi vijojnë operacionet pasi situata kritike është kryesisht në brendësi të ishullit, aty ku është më vështirë që të ketë akses. Gjithsesi janë më shumë se 122 efektiv të ushtrisë të cilët po vijojnë betejën me flakët dhe punën në terren për të normalizuar kështu situatën. Pritet për të parë se si do të jetë ecuria dhe në varësi të situatës do të bëhen edhe ndërhyrjet e tjera qoftë nga toka apo sërish nga ajri me anë të avionit, pra që i ka ardhur në ndihmë Shqipërisë për të menaxhuar situatën e krijuar në ishullin e Sazanit.